Prej disa vitesh, tashmë qendra kulturore e fëmijëve në Durrës, si institucioni vetëm shtetëror që organizon aktivitete të ndryshme për fëmijët e arsimit parauniversitar, do të zhvillojë nesër festivalin e këngëve korale. Drejtori i Qendrës Kulturore të Fëmijëve Durrës, Avni Çuni, ndau me ne historikun e nisjes së këtij festivali, duke thënë se në fokus të këtij festivali qëndron himni që i ngrihet dëshmorëve që dhanë jetën për çlirimin e vendit. Atëherë ne menduam të organizonim me shkollat nëntëvjeçare grupet e koreve me këngë partizane kushtuar luftës në kujtim të dëshmorëve të rënë për liri, po dhe të kontributit madh që dha Shqipëria në luftën e dytë botërore. Çuni tha se për shkak të kushteve në cilat po punojmë aktualisht, numri i fëmijëve që regjistrohen në qendër ka pësuar rënje, duke shtuar se para 2-3 vitesh numri ka qenë edhe më i lartë. Para 2-3 viteve në qendrën kulturore të fëmijëve regjistroheshin jo më pak se 1000 nxënës çdo vit, në kurse të ndryshme, duke filluar në ato të artit, të kulturës, të sportit, të shkencës, nga të gjitha zhanret. Ne kemi organizuar kurset më të kërkuar këto vitet e fundit edhe për shkak të kushteve në të cilat po punojmë. E gjithë godina është në pritje të zbatimit projektit që ka miratuar bashkia për restaurim kapital. Në këto kushte ne jemi të detyruar të punojmë në ambjentet e shkollës Jan Kukuzeli, në ambjentet e pallatit sportit, në ambjentet e pallatit kulturës, teatrit Aleksandër Mojsiu, edhe këto 2-3 ambjente që kemi zyra këtu. Kështu që detyrimisht jemi të kurrur. Midis të tjerash, ai u shpreh edhe mbi situatën e vështirë në të cilën ndodhet qendra për shkak të mungesës së instruktorëve të jashtëm. Në momentin që ne kemi kaluar në varësi të bashkive të pushtetit vendor, duke u shkëputur nga drejtoritë rajonale të arsimit, instruktorët e jashtëm që mbulonin këto aktivitete në qendrën kulturore të fëmijëve ishin mësues me plotësim norme. Gjë që tani nuk mundet. Kështu që bashkia duhet të akordonte ose të livronte një fond të veçantë, siç është tek pallati i kulturës apo tek pallati i sportit, për instruktorët e jashtëm. Ne po mundohemi që me elementet që kemi, punojnë si tan efektiv të brendshëm, të organizojmë kurset më të kërkuara. Qendra kulturore e fëmijëve në Durrës, pavarësisht kushteve jo të favorshme, vazhdon të mbetet një opsion i mirë për rritjen e talenteve.